Unë kom marrë çdo 4-5 vjet, këtë vit që 7 vite s'kom qenë. Unë kur foli me shokët, me dajtë, me kushërit, te komiteti thot po kena mu taku. Premte në shtunën na kena dalë jena taku me shok, me shoqe, ose kena kërku dashnore, ose atë. Ke pas femna. Po i Dukesh që je kanë avanturist, po më dukesh që pa të shë. daj, Janë ato që thojnë, o bir, kam pas qef nusër me dallam. Kush ma kam E me, serio, po e di që ju ka kallë, që to A, zemra. më rana nënës. edhe mu më kallet për në bërë, po dash. Ama Po kështu ti, se s'kam bërë special probleme. jashtë me shkim. Përshëndetje. Përshëndetje, si Ju jeni? Mirë, faleminderit jo. Ju jeni, nalë qëta, veç pak. Ju jeni, kshi kshi mu këka thëmë kshi. Qata dhe, Kshire nale, shejtan. Nga je? Unë jam për New York, po kom lind këtu në Prishtinë. Çfarë emri ki? Agim, Agim. Agim. Që sa kohë jeton në Amerikë? Unë në Amerikë kam dalë në vitin 1991. 1991. Po. Hajde ju, hajde se kam ju bë edhe juve. Hajde. Hajde ka dalim. Edhe që sa kohë si e kanë në Kosovë? Unë kom marrë çdo 4-5 vjet, këtë vit që 7 vite s'kom qenë. Çka kish ndryshu Prishtina për 7 vjet? Prishtina mu po më pëlqen qetësia këtu në qytet. Po duket bukur, po mund më bë pak ma bukur. Çka pi mungon që ajo mu bë shumë ma bukur ose që mu bë pak ma bukur? Po unë mendoj që do rregulla në qytet, pastrimi, plori, do rregulla pak me kanë vozitja shumë arrogante. Këtu s'vozitin? No, në qytet e kom fjalën. Ah, okay. Apo qytet shumë vozitja. Aktor shumë bukur, shesh është i bukur. Unë këtë shesh kom dalë kur ka qenë Korza, vitet e 10-ta. Po. E jena shëtit, jena knaq, e tash më pëlqen më tepër që i kanë ndalu veturat. Çka po të kujton ajo kohë edhe sot? Unë kur foli me shokët, me dajtë, me kushërit, te komiteti thot po kena mu taku. Se gjithmonë kena net komiteti, Ku është komiteti? aty që ka kena komiteti vjetër, poshtë, ma poshtë, në atë bllokun tjetër. Drejt që shkon në komiteti, E që është komiteti? që ka qenë kohën Jugosllavisë, ja ka isha Belon. Çka ka sa se? Ai, Ah, okay. po, edhe Pajazit. Pajazit tash e keni ndruar, Okej. po. Edhe aty takomi që ka meta e memori gjithmonë jena taku. Para Grantit. Po. Po, para Grantit, Je, thuj me vërtet. Po nështë ajde ka kena të kohë, nuk po them si ka Ah, kena të okay. A je i martum në Kosovë apo në kohë. Ja, unë jam martum në Amerikë, me amerikanë apo me kosovarë? në Georgia. Ah, Georgia. A ki fëmijë? Po. Sa fëmijë ki? Kam një vajzë, Sa vjeçare? 24. 24 vjeç. A ja ke mësu traditat e Kosovës vajzës? Më ta kallëzu realitetin. E kam mësu po, mami Gjeorgjisë. kam qef. No, ajo është ma tepër se na shkojna ka baba. Edhe na si shqiptar, na ma tepër me mbiemrin tonë mirën ka baba. E po ja kam mësu, unë edukoj ato që më gjithmonë pa marrë parasysh ku je, që gjithmonë me dasht popullin tonë, me ndihmu popullin tonë. Pa marrë parasysh, edhe ku punoj në spital, po do, po më tregon shumë herë babi, herë për Shqipërisë e kanë dialektun, babi ja ma përkthen qito, edhe në herë unë i mësoj, i tregoj që gjithmonë ku të shkojsh, sa të jetosh, ti dhe fëmijët e tyre edukoj që na jena shqiptar. Edhe A ko me gjetë nusë burrin e Kosovës? E tash unë, pikë pyetje, unë atë s'kam drejt një përzi. A vjen në Kosovë që vajza shpesh? Po, ka kem për para, po to jo tash, se tash është me nxanë, me punë, Mas me... pas kam e gjetë Kosovës. Nuk Masi është- s'po vi ka në Kosovë shpesh. Daj, që? Dashuria është si thon blind man. E vërtet. No, atë nuk ndërhyj. Sa e nusja jote, a vjen në Kosovë? Se Gjeorgjiane, mu pajtu me traditat e Kosovës, me Kosovën, me ajrin, me ambientin, me kulturën tonë, është pak e rëndë. Ne, unë ta sqaroj shumë thjesht, me dy fjalë. Okej. Gjeorgjian janë në Kavkaz. Okej. Traditat i kanë 99% si na. Seriozisht? Absolutisht. Ata as nuk e folin gjuhën slave, e kanë gjuhën si na që jena autoktone, Okej. po edhe janë kufi me Turqinë. Okej. Kështu që totalisht s'ka lidhje me slavik. Okej. Ja, a, do të thonë desha me thonë, Absolut. a i pëlqen Kosova? Po, po, do të më qyra, në gjëzë A ti me përgatit ushqimet Kosovës? O, po, o, a i kom pëlqy unë? I pëlqen Po, Kosova? e vërtetë, ja, me ti ka me flet. Shika, ma bë pasulin, e mi bë... Seriozisht? Pasha zotin, o, pasulin si e bën... A e han ajo? E han edhe vetë edhe E vajza. për ka orë për herë të parë me hangër këto adi ushqimet tona. A the kesh ka janë këto sene? Po no, a dish është problem që ata Gjeorgjisi bojnë sukur se na pite këto spiniqe, Po. atë me kreti bojnë veç pak më fletën Ma të holla. Po, Po, jo se nanat e tona i kanë pas 10 pita, 10 pita për punë 10 10 për mi, për mi mes edhe haj. E qisë kërkon, a gjete Jo qisë gjizën me i des, ja, ja, sa i një stërpek me. Po çka të merr malli për ma shumë Kosovë? Po unë jam li, unë jam rrit këtu lëshka jam. Çka të merr malli? Çka i kujton me nostalgji diçka? Valla qit pjesë. Seriozisht? Po, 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 çdo këna, çdo no, çdo, do të mos weekend, do më thonë të premten e shtunën na kena dalë jena taku me shok, me shoqe, ose kena kërku dashnore, ose A ke pas femna? Po i Dukesh që je kanë avanturist, po më dukesh që po të shë. Daj, Thanë me spi zotit, mirë, edhe si, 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 si me kon njeri, i me edhe një moshën 17 vjeçare, 18 vjeçare, po. gjë, you know, po... Qysh je taku me nusën tane? Ke pas nusën në Kosovë najherë a jo? Në doj se kom pas. Oke, okay, shyqyr, se këtë shqiptarët e Amerikës po më thojnë, Kushtrim e kom pas një nusën në Kosovë, jam da si shkova në Amerikë e mora atje. A do më thonë, bravo të kopë. No, no, unë se... Qysh je njoftu me nusën tane? Unë e kom pas një, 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 një kafe çdoj, se ajo e ka kry... Oh, e ka kry, e ka kry këtë doctor chemistry në, po. në Georgia dhe ka shku në vacation, ka shku në Florida. Okay. I ka harxhu do leka doj, ka mbetë një javë me shku të shtëpia. I ka ka thonë dikush një adresë, ka ardhë ka punu një javë, edhe pe ja javë i met të njëjtë me mu. Këshire, këshire. Edhe s'u kthy mbrapa. Qe. Wow. Sa thjesht, ha? A shen, ha? Sa thjesht, po, e, për një javë. Pëlqe kur e pave. Po, kry ma beti doj, qashtu e, you know, e, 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 kemi shtri, ha? Okej, ja, kom shtri. Po qysh e priti familja jote? A, nuk kom pas, unë, unë nuk kam, unë e kam prejardhje prej Bosnjë Jarinës. Prejardhje. Okej. Në familjet tona nuk ndërhyn në jetën tonë Jo, personale. nona, nonat janë ato që thojnë, o bir, kam pas qef nusën me dallam. Kush ma kam E me, serio, ja, po e di që ju ka kallë, që to A, zemra, më ranë nonës. edhe mu më kallet për më bërë, për për dashë. Ama Po ti, se s'pe qet jashtë me shki. Shika, kush nuk, që, na këtë kena qef shqiptarë. E vërtet, e Po, vërtet. tash unë, Do me thënë nusja s'o vesh kur me, me traditat Kosovës. Ja. Me dimi e leke, me këse. ja, daj më të Se se rejt, ke vesh? daj vallaj, Ajo po duket që është shumë e re prej teje. daj pse se A e kom ke më vesh. nusën në Kosovë tash? Kanë? Nusja, o në Kosovë tash? Jo, jo, vetë marrë. A vetë kjo ardhë Ja. tash nëse o në Kosovë, ta qojna më një botek ta veshmi me dimi e lek, vesh për hatër të nanës tonë. Daj, tash, mos si ti ma rikujtove këtë, unë kur shkoj, javën e me të shtatë nisem, ku me shku këtu, me ja ble këtë se me thonë, e kam, edhe ku me ta qitë në video, me thonë, këtë i ka ble krejt, edhe Ani mo, vallahi, o edhe mo vesh, daj, hej, Për mo vesh, hatër, edhe ta për qaj hatër ty. të edhe në, a ki nanën gjallë? Po, po, po. Edhe ja që nanë thuaj nanë që për hatër tën, për Bajram të vogël, e ki nosën 2000 Ta kom dallan. vesh, ta kom bo llokum. Vallahi ajo Ha? kom ju. Edhe nëse ka pas me dek për 20 vjet, ajo edhe Edhe 20. 40 ka me dek, se vallahi kemi ashtu. Edhe 20 daj. Vallahi po, Jo, se kam u knaq. Po, po, absolut. Jo, ashtu kom me bo. Ta, Okej, kom me ta qu ty. besën e ki, A, e jo të dashur miq, rëni me neve, po po, çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë mërgimtarëve? Unë mesazhin ju ka dhënë mërgimtarëve shumë thjesht. Vini në Kosovën tonë të dashur, respektoni pak rregullat, a kupton? Shirja gurin e mësyshit, Yeah. yeah. ka vnu shejtani. Edhe kënaqni me familje. A beson mësysh? Unë këtë ma ka dhënë dikush, po nuk besoj. Kush ta ka dhënë? Familje, po... A, në familje, okej. Unë nuk besoj, më të ka të drejtën. Unë nuk mirna me, me këto... Unë, unë e mirna vesh zotin edhe njeri i mirë. S'ta ka dhënë ai themën. Jo, jo, s'gëzoj me fol, doj. Ah, E gru, ja? E gruja s'ko, e dhe shqipën gruja? e di gabagën. A, e, se kupton që të pjesë. No, e gru, e gru, e gru. E, ta zemrën, të rritë zoti, e kalon që shumë mas mirë edhe ty e faleminderit Kosova the shumë. best in the earth, bro. I love Valla you. e best edhe for you edhe na, I love you Amerika, I love you krejt bota se. A faleminderit shumë që ishe pjesë I jona. love you, you love me, okay? E, faleminderit shumë. Sukses, ha? Ta zemra, ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat i mira i sjellin veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.